Elida është ajo meret me këngë, është profesoreshe muzikës, dhe ashtu që ajo ecë karierën e saj, është një këngëtare e mrekullueshme dhe besoj në suksesin e saj. Elita e ka marrë emrin prej Elita 5? Prej Elita 5, edhe pse është një histori të cilën unë edhe kur s'kam pas mi, kam thënë vete se nëse do kem një vajzë, vajza e parë do të mbaj emrin Elita, emri i cili mi ka ofruar gjithë këto kënaqësi, gjithë këto vite, e kam bajt në mëshesi, sepse nuk kam dashë që të ma vjetë ndonjë nga antarët e grupit, edhe sepse ato kam pas vajza para me, dhe une ja dhashem një Elita, dhe mburem me te dhe krenohem.